Motivet psikike. Motivet psikike janë motive që nuk mund t'u referosh drejt për drejt gjendjeve fiziologjike të trupit, që janë rezultati nevojave trupore. Mirpo, kjo kategori është e shkrirë me motivet fiziologjike, si urin, etjen dhe lodhjen. Pjesa dërmuese psikologëve besojnë se shumica e motiveve psikike janë të fituara mbi bazën e atyre fiziologjike. Me fjalë të tjera, motivet psikike, ata i njohin si degë të motiveve fiziologjike të cilat anashkalohen si rezultati ndikimit të zhdërvillësive dhe faktorëve të zhvillimit shoqëror të individit. Prandaj ata nuk i mohojnë elementet e lindura, fitra, në motivet psikike. Madje disa nga ata, si Erik Fromm, besojnë që disa nga motivet psikike që ai quan nevoja psikike, në të vërtetë janë nevoja të lindura dhe themelore në natyrën e njerëzit. Nevoja bashkimit me të tjerët, nevoja për urdhërim dhe vlerësim, nevoja për identitet dhe gjithashtu nevoja për kornizimin në drejtim të udhëheqjes së sjelljes vetjake nuk mësohen, por fitohen në mjedisin shoqëror. Abraham Maslow ka bërë një propozim të ri për klasifikimin e motiveve që përfshin edhe motivet shpirtërore. Ai beson në dy lloje nevojash: nevojat themelore dhe nevojat shpirtërore. 1. Nevojat themelore. Nevojat themelore përbëhen nga po ato gjëra që shumica e psikologëve i marrin në studim në kërkimet e tyre, si uria, etja, instinkti seksual, siguria dhe të ardhurat dhe motive të tjera nga kjo kategori. 2. Nevojat shpirtërore. Nevojat shpirtërore janë përfshirëse të aspekteve shpirtërore të nevojave të njerëzit, si kërkimi drejtësisë, bamirësia, bukuria, disiplina, uniteti dhe rregullit. Abraham Maslow beson se nevojat shpirtërore të njerëzit janë një lloj nevojash të lindura, fitri, me plotësimin e të cilave ka lidhje zhvillimi personalitetit të individit. Ne në këtë libër jemi të prirur që të gjitha motivet psikike dhe shpirtërore që janë shkak i dallimit të njeriut nga kafsha, t'i sillim në titullin motive psikike. Ndërkaq besojmë që shumë nga këto motive psikike nuk janë të fituara në mjedisin shoqëror, madje në mes tyre gjithashtu gjenden elemente të lindura, fitri. Vlen të përmendet që psikologët bashkohor i kanë kushtuar shumë vëmendje kërkimit rreth nevojave fiziologjike të njeriut, ashtu sikurse kërkimet e tyre për rreth motivimeve psikike më shumë janë përfshirëse aty grupi nevojash të ndryshme të njeriut që lidhen me harmonizimin individual dhe shoqëror të tij, me kërkesat kulturore dhe shoqërore të posaçme të mjedisit, të edukimit dhe të zhvillimit të tij. Psikologët bashkohor nuk i kanë kushtuar vëmendje shqyrtimit të aspektit shpirtëror të njeriut dhe nevojave baze të larta njerëzore që burojnë prej tij. Ndërkohë që realisht vetë kjo anë shpirtërore është nevoja më e rëndësishme dhe më e lartë njerëzore dhe dallimi më i rëndësishëm i tij me kafshët e tjera. Vendosmëria e psikologëve bashkohor mbi zbatimin e mënyrës shkencore të shkencave natyrore në studimet kërkimore rreth njerëzit i ka detyruar ata që t'i kushtojnë vëmendje formave të sjelljeve njerëzore që janë të studiuara vetëm nëpërmjet kërkimeve eksperimentale dhe të rebelohen prej shumë aspekteve të rëndësishme të sjelljes njerëzore, të cilat lidhen me çështjet shpirtërore. Ata në vend të përpjekjes për përmirësimin e metodave të reja, që janë të denjë për kërkimin dhe për studimin e aspekteve shpirtërore të njerëzit, e kanë flakur kërkimin dhe studimin mbi to. Kohët e fundit janë bërë kritika mbi prirjet materialiste që mbizotrojnë në kërkimet psikologjike njerëzore dhe gjithashtu mbi mënjanimin e aspekteve shpirtërore të sjelljes njerëzore. Për shembull, Erik Fromm e ka kritikuar psikologjinë bashkohore sepse e shpesh merret me studimin e aspekteve të vogla dhe si përfaqësore të sjelljes njerëzore dhe nuk studion problemet e rëndësishme, vlerat e larta dhe aspektet shpirtërore të saj. Sipas tij, vetë këto veçori janë karakteristikat më të rëndësishme të njerëzit. Ishin këto kritika që e detyruan Maslowin të ndajë nevojat e njerëzit në nevoja themelore dhe nevoja shpirtërore, të cilat ne vum theksin. 1. Motivi pronësisë, i zotrimit. Motivi pronësisi përket atij grupit të motivimeve psikike që njeriu e mëson në rrjedhën e zhvillimit të tij shoqëror, sepse ai nëpërmjet kulturës së mjedisit ku rritet, si dhe përmes shkaftësive dhe informimeve personale, mëson dashurinë për zotërimin e paras, arave, tokave dhe pasurive të ndryshme. Sipas tij, këto elemente e bëhen shkak që të ndihet i sigurt përballë varfërisë. Kurani fisnik në shumë ajete vëtheksin mbi motivin e pronësisë, zotërimit. Burrave u është hijeshuar dashuria për gjërat e dëshiruara, për gratë, fëmijët, arin dhe argjendin e grumbulluar, kuajt e bukur, bagtit dhe arat e lëruara. Këto janë kënaqësitë e kësaj jete, por shumë më i mirë është kthimi tek Allahu. Dhe e doni pasurinë me një dëshirë të pakufishme. Pasuria dhe djemt janë stoli e jetës e kësaj bote, por veprat e mira që mbeten për herë janë më të mira te Zoti yt, sa i përket shpërblimit, dhe janë më të mira sa i përket shpresës për shpëtim. Ta dini se jeta në këtë botë nuk është tjetër veç se lojë, dëfrime, zbukurim, si dhe mburje ndërmjet jush e rivalitet për më shumë pasuri dhe fëmijë. Ajo i shëmbëllon bimës, e cila pas shiut rritet dhe i gëzon bujqit,
por më vonë zverdhet, thahet dhe mbetet pa vlerë. Në botën tjetër ju presin vuajtje të mëdha ose falja Allahut dhe kënaqësia e tij. Jeta në këtë botë është vetëm kënaqësia rreme. Vetë motivi i zotërimit, pronësisë, ishte njëri nga dy motivet e rëndësishme që djalli zgjoi në shpirtin e Ademit, paqja e qoftë mbi të, i cili u bë shkak që ai, duke ngrënë frytin e pemës që Zoti e pati ndalur për t'ju afruar, t'i rebelohi urdhrit të Zotit. Por djalli e cyti, o Adem, a do të të tregoj pemën e përjetësisë dhe të një mbretërimi që nuk zhduket? Një pjesë e psikologëve si Mehdugal e konsideron zotërimin pronësin si një lloj instikti. Mirpo kërkimet e kryera në antropologji dhe në psikologjinë bashkohore nuk e miratojnë zotërimin pronësin si instikt dhe e konsiderojnë atë një motiv të fituar psikik. Prandaj nuk duhet të dilet në një përfundim të tillë që motivi zotërimit tek Ademi dhe bitë e tij është i lindur apo instiktiv. Kur djalli e udhëheq Ademin drejt sundimit të pashdukshëm, ka mundësi që nga çështja më sipër me të arrijmë në këtë përfundim. Djalli u përpoq të shkaktojë një motiv në shpirtin e Ademit, që në atë kohë faktikisht nuk ekzistonte tek ai. Në këtë mënyrë, mund të themi që Ademi mësoi motivin e zotërimit me anë të tregimit të djallit dhe në ndikimin e tij.